Kompanitë shqiptare përballen me një sër sfidash duke përfshirë qëndrueshmërinë, dixhitalizimin, standardet më të larta të sigurisë dhe cilësisë dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Me qëllim adresimin e sfidave në Tiranë sot u zhvillua Konferenca Business 2030, e cila organizohej nga Ambasada e Suedisë në Shqipëri dhe Kombet e Bashkuara, me pjesëmarrjen e kompanive shqiptare dhe përfaqësuesve të qeverisë. This is what we must do. Kjo është ajo që duhet të bëjmë, ndërkohë që Shqipëria po bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Ne na duhen biznese konkurruese, biznese të qëndrueshme. Suedia ka kaq shumë për të ofruar. Ky duhet jetë fokusi ynë. Shumë shpejt ne do të ndajmë tregun e përbashkët. Ndaj edhe ne na nevojitet që ju të jeni më të mirët dhe duhet jemi më të mirët së bashku. Është drejtyrë e kësaj qeverie, e cila ka gjithë dëshirën dhe ka të gjithë aftësinë dhe mundësinë për ta bërë këtë, që të bëhet atraktive për të gjithë ata shqiptarë, të cilët duan të kthehen në vendin e tyre. Ne synojmë të sigurojmë një sistem efikas dhe transparent për përfitjen e investimeve, qofshin të shqiptare apo të huaja. Dhe çka ne synojmë është të përmirësojmë dhe të modernizojmë kuadrin ligjor për investime në përputhje me praktikat më të mira ndërkombëtare. Për gjatë punimeve të saj, konferenca do të ketë një numër folësish të njohur për ekspertizën dhe kontributin e tyre, duke përfshirë drejtues të kompanive suedeze dhe personalitete në fushën e biznesit. Konferenca do të fokusohet në një sër temash thelbësore që vendosin themelet për një të ardhme më elastike për bizneset shqiptare, bazuar në objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të Kombeve të Bashkuara.